E tjetër të armatosësh vendin, që ti ndajmë gjerë atyre. Se ti mund prodhosh armë dhe prapë s'ke ushtri me të armatosër. Prodhon, ishet dhe bën lek, po, bën është biznes. Po s'do të thot që ke prodhu armë dhe ti përdorësh vetë. Ti përdorësh vetë. Janë dy gjëra krejtë ndryshme. Zakonisht vende si puna e Shqipërisë, po jo vetëm, edhe vende më të zhvilluara sa ne, kur duan të armatosen, blejnë armë. Blejnë teknologji, blejnë. E kanë shpik të tjera, nuk kemi çfarë t'i bëjmë ne asaj. Që në këtë kuptim janë dy gjëra krejtë ndryshme, që sa për ta kuptuar të gjë. Së pari, së dyti, unë nuk besoj në teorinë e armatosjes, të shpejtë jo njerë. Patjetër që shteti ka nevojë për një prezencë ushtrie profesionale, por edhe me teknologji, patjetër që po, nuk diskutohet kjo pjesë. Por kur mendoj që tenderi i xhaketave nuk lidhet kurrë me tenderin e këpucëve, edhe dështon tenderi i helikopterëve, blen 6 helikopterë, 2 na kanë mbetë rrugës, e kupton? Shikoni, pra kur shef korrupsionin po thua ti. Nuk është një korrupsion, është fjalë bukur shumë. Është faqja e zezë. Një shtet që kur të mendoj të armatose, duhet të jetë aq serioz, aq serioz, sa se keni idenë. Po mendon Gjermania të armatosët, që është fuqi ekonomike në Europë. E kupton ti Gjermania, ministri i mbrojtjes së Gjermanisë, ka muaj që po uleret në media, për një fuqi europiane mbrojtëse duke lidhur nga Gjermania, vetë për ushtrinë gjermane, po kërkon që janë prodhuesa të provojnë armë për tanke, prodhojnë ato. Por prapë megjithatë thotë, jo, duhet investojmë më shumë, duhet investojmë. Këtu, si çat themon tash. Këtu sa kemi hyrë NATO ne edhe deri tani, ne bëjmë ne jemi super mashtrus me atë 2% e GDP-s. Që do t'i paguajmë NATO-s, pa? Jo, jo, nuk do t'i paguajmë NATO-s, duhet të kesh 2% të GDP-s, po që ti investosh në të programuar për ushtrinë. Çfarë bëjmë ne tani? Ne fusim helikopterat e ato të kuq të Ministrisë Shëndetësisë, marrim forcat e policisë, rrisim fiktivisht shifrat që të na quhet 2%. E kupton ti çfarë? Kemi jo 15 vjet që e bëjmë këtë punë. Pra ne gënjejmë NATO-n po thua. Jo më NATO nuk gënjej, NATO gjithmonë na thot, ore mos luani me 2%. Jini serioz pak në për veten tuaj. Pra, që ti të mendosh të armatosesh, duhet të jesh serioz njëherë, ke shifrat, ke administrata, ke gjërat e kësaj natyre, e kupton? Këtu është gjithë historia, këtu e shoh gjithë problemin e kësaj pune. Siguria, me që më pyetë për sigurinë. Kjo nuk është çështje sigurie më shumë se sa ne kemi sakatu veten. Ne, ku të gjejmë armë, kemi vrarë njëri tjetrin. Historikisht kështu. Kemi vrarë njëri tjetrin si në top të Karadakut. Dakord? Dhe në qofse, dhe e kemi kalu edhe këtë test. Ne prapë, tash e bëjmë me çdo gjë. Pra në ka dalë ajo ideja e nepsit, si me thonë që hajde tani të thymë në ide po armë, është kudon të bëjmë sa, bëjmë prapë në theshtata, bëjmë që gjyrash. Unë nuk shofë më në siguri më shumë se sa kaqë. Ashtu siç nuk shof, realisht, unë nuk e kam menduar, nuk e mendoj kurrë që fuqitë të mëdha që kanë këtë bombën me atë sustën, po, intereson Shqipëria. Po zero më bërë. Po zero, po zero, zero, më zero, fare. As nuk e din ku është. Kupton? Bile Trumpi as nuk e din të ku është. Marim e që doli e tha ku është, foli për Kosovën, as kishtë e den fare, zero. Ashtë normale. Se si mund të akesh e den. Se asa koka e gjyrpërës me kokë, nuk jenë hartë, e kupton ti? Ne kërëm një ide që duhet një gjemë, dhe ushtria, po, pa tjetër, populli armatosur, Shqipralla, që kupton, palidhe, 0-0. Unë nuk jam për krasi kësaj, me thonë vërdet, asë nuk shof asë një gjë reale në të gjithë të përpjekje. Po, e shof si marketing, jam plotësisht dakord, e shof që Edi Rama dhe, po themi, edhe bulevardi blokuar që na e morën ne dy ditë, ka dalë në disa lajme ndërkombëtare, kaq, edhe u mellë kjo punë. Ata vuçi që shkojnë punë vetë, me çmuara vesh e kishte ja u kishte prishë edhe atë marrveshjen. Po që dy pika shumë të rëndësishme për Rusinë. Po ja kishte shumë në zero. Nga analistët u quaj desifituesi i vetëm i këtij samiti. Nuk është ajo është nuk është kështu. Do ta diskutojmë sot. Zelenski iku iku punë vetë, kupton? Ai firmosi deklaratën që çuat. Ta zonë kanë sjell amerikanët punë më edhe çon si ka, nuk është kjo. Bën e gjitha kjo në esencë për shtetin shqiptar, për Shqipërinë dhe për shqiptarët është zero me xhuf, nuk fiton kërkush asgjë.